Nisi funksionimin një prej akseve më të rëndësishëm rrugor të vendit. Ndërtimi I rrugës së Arbrit pritet të ketë një ndikim të ndjeshëm në zhvillimin ekonomik të zonave që përshkron, në tregti dhe turizëm, si dhe të afrojë Shqipërinë me trojet shqiptare të përtej kufirit. I ftuar në emisionin e mëngjesit për të folë Elvis Berberi, drejtori I Autoritetit Rrugor Shqiptar, foli për standardin e kësaj rruge, distancën që ajo përshkron dhe shpejtësinë e lëvizjes. Është një rrugë në standardet më të mira të kategorisë së vet. Për ka një shpejtësi lëvizje. Kjo është një kategori C+. Kjo është një rrugë 10 metra, 10.5 metra I gjerë me dy korsi lëvizje plus bankina të asfaltuara, pra që të lejon mundësinë edhe të hapësh kraun ose të kesh mundësi të bësh një parakalim në zonën që lejohet. Është një shpejtësi lëvizje 80 km në orë maksimale dhe varësi të kthesave kemi edhe reduktin të shpejtësisë për lëvizjen, por do të thotë që me 80 km në orë nëse ti lëviz dhe me shpejtësi mesatare po e marrim diku ke 50 deri në 60 km në orë, ti për një orë dole në kufirin me Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu Berberi u ndal tek afatet e përfundimit të kësaj vepre si dhe mohoi mundësinë e bërjes së kësaj rruge në të ardhme me pagesë. Kjo rrugë përfundon në pranverën e vitit tjetër. Pra po themi brenda një 6 muajori ne ta kemi të aksesueshme të gjithë këtë segment rrugor. Kjo rrugë a ka një le të themi një plan për të bërë në të ardhme me pagesë? Vazhdojmë ta përmendim gjithmonë, nuk e di pse im shohet gjithmonë fakti që kjo rrugë do të jetë me pagesë. Kjo rrugë ka një kontratë PPP, Privat Public Partnership. Është një kontratë e cila parashikon që do ndërtohet nga privati për 3 vite dhe 10 vite do ta ketë në mirëmbajtje. Të gjitha pagesat që do të bëhen nga buxheti I shtetit konform kësaj kontrate. Nuk do të ketë asnjëherë një pagesë ekstra mbi këtë rrugë. Në kontratën 30 vjeçare që ka kontraktori nuk është parashikuar asnjëherë që të vendoset një tarifë ekstra. Pavarësisht hapjes për qarkullim të këtij segmenti të rëndësishëm, drejtori I ARSH-s u bën thirrje qytetarëve të tregojnë të kujdesshëm gjatësinë së dimrit, pasi kjo vepër mbetet një aks në terren malor, ndaj dhe ulzon qytetarët të marrin masat e nevojshme si dhe të përdorin zinxhirët.